Marveshja që firmosëm sot është një marveshje që ka 2 ditë që negociohet dhe është një marveshje që besoj plotëson të gjitha marrëdhëniet e domosdoshme opozitare për të pasur një koalicion funksional dhe fitues në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Brenda asaj, padyshim, është konsideruar çdo gjë që është e vlefshme për ta bërë sa më aktive çdo parti politike dhe çdo kandidat në mënyrë që të kemi zgjedhje lira të ndershme dhe 25 prill të fitojnë shqiptarët. Ju do ta shikoni marrëveshjen dhe marrëveshja përcakton edhe raportet e partive politike se si duhet të jenë. Pra, kjo është një marrëveshje e cila besoj ka përmbledhur vetvete të gjitha marrëdhëniet, qëndrimet që i shërbejnë fitores zgjedhjeve dhe padyshim marrëveshja i jep edhe autoritetin ligjor Partisë Demokratike për si partia lider që të përcjell pasaj në komisionin që dorë zgjedhje në bazë të dhënave të kësaj marrëveshje apo akte të kësaj marrëveshje, edhe raportet politike të çdo partie politike. Ky është një proces që nuk mbaron sot, është një proces i cili vazhdon, e kam thënë proporcionaliteti dhe këtu kemi rënë dakord është një vlerë e cila duhet vlerësohet sepse nuk i shërben thjesht partive politike, por i shërben koalicionit dhe fitores zgjedhjeve. Është një proces që sipas ligjit mbyllet ditën kur dorëzohen listat.